Që, a përshë, për një me, i kemi ndrua dhe statuset, edhe femna i bje qytelize me plis e moshkujt bojnë për porse. Karikatura e vitit për një karakter, do të shqiptar, tipik shtu kishte me qenë, një shqiptar me plis e me për porse si une. Kjo është... Kjo është konflikti vizual maj mund shumë që mundet me egzistu, do të me spjegu diko shtu. Dorëntin, ku që saj bjendit që të lisë? Në është halë pa janis me ecë, 5 vjetë kër i këmë posë, në është atër janis me ecë, po 5 vjetë kër i këmë posë, në në skenë këmë dollë, ma modë që të lija se unë. Bravo, bravo. Interesant, po. A din, a din, a kënojnë a bashkë? A kënojnë a bashkë, ti me që të lija, unë e po kënojnë diqka. Hajde, kënojnë, qëllën? Moje mira ka plush kuqe, a? Po. Kallëzëm ditën kur bashkë nuse, mas dhejtë që shështë? Kallëzëm ditën kur bashkë me shkue, një par meste me mirue. Një par? Meste me mirue. Me meste, okej. Kënojnë a bashkë. Hajde. Kuqe vo kalza me dite në kur bohesh nuse Bravo, bravo Ono Alira, panderit shumë femina Me dëshirë do t'i kemë shumë shpesh në emision Vanë që e kemi, ndështëta kemi përzi pak kështu me populore, me dinë se na, jo, po, onë do tëtë prej kompleksit tashtë që mu kanë me më thonë qyshve ty burës të erdhëmare me në gjitë këtë për parësën, e onë tashtë të mundu me balansua, dhe rolin tim, së tu ka qenë qëllimi. Po që musë më thonë mu do tëtë tashtë për të ke kënu si burrat, që ashtu, si burrat me për parëse, që ashtu shumë mirë. Sa jem halat e plisi, sa jem halat e plisi, do ashtë ta me të regu që edhe shote Galica ka mojtë plisin prej atë hershe, do me thonë, së është që s'kemi edhe bashkë që ashtë drejta. Po, mirë, ma kujtove, për një. Sa i përket burave që the për përparë, se veç kanë me të regu, kanë me thonë që po të rinë mirë, se e provojnë krejtë kanë jelë. Ma po? Po veç, e provojnë këtë të shpia, më shefën si shekë, kërkosh, jo me më pak këtë botë atash. A marë si tu është që e ke po vishë vizualisht se... Jo më pendu që e kom vënukit për parë se... Po më vjeni natë... Kime arë si tu... Kime arë si tu se në fillim kër fillove me shërbi urdhun pijet... U po që e amater në këtë punë shtë që... Pandirit... Deshta dhe diçka me tregu shumë interesante për profesionin të Kosovë dhe barazit gjinore... Një emision më erët kam pas disa zjarë fiks... Edhe pyta a ka femrë zjarë fikse, tha nuk ka... edhe kjo barazia gjinore anë në kuptam për dyqyrshit, edhe femna do t'i pëpunu kretë punë që punojnë edhe mashkuj do t'apo duhet vetëm me pas punë caktume. Nuk ishte femna zjarë fikse, nuk ishte femna në minjerë t'u punu, nuk ka femna në kamermane, përvesh një që në të këmë duket. Ka edhe në klanë. Ka, ka, dole bre, ka, një bre, ka, ka. Mirë, vonjën bo. Që du të minjera në zonë e është femna pa e pëstire. Për ndryshe kadet FSK-së është një femën. E kom pas të kadet FSK-së është edhe një femër. Një. Po ka edhe tjera që kanë qenë shumë sukses me vite ma për para. Tre vjetë e fundit është vetëm një femër. Ta pës vjosën sepse është ka pas kontakt në profesionit ndryshmet femënave. Cina të janë profesionit interesantit femëna në Kosovë që në... Po evoluoj nësë kam pasit, që dy qërë si për rast rrët që i gjemi? Tash më kujtu, kam pas rast ka qenë një femër taksiste, e moj men, tash nuk ka, po ka qenë. E ka ndalë. U martu, dhe me sigurit që se ka vazhdu profesionin. Kam pas elektriciste, kam pas elektriciste, që është një profesion i rezikshëm, po një kosisht. Përbes, po s'pon kujtonë se e mbi 600 emisione, kështë që shumë problemi mi kujtu të gjitha, po taksiste, elektriciste, zdrukëtare ka qenjona, këtu pak ma profesione matrala,
Për ndryshe shumicën e profesionet, janë edhe femrat i zgjedhin profesionet vetë, profesionet që i gjenë vetën, janë matë konqme, matë leta. Te, kur jemi te profesioni i prezentus televiziv, moderatore, e tjera, dikon Kosovë, 80% janë femra në televizionet, e dini? Po, e dini. E dini, po, mira, a mirë tash, mirë t'ju vjenë. Se shikuishmëria është me madhe kur ka femra prezentuese. Mediat në Kosovë do i vëllheqin 3 femra. Po, mediat kryesor, janë 2 televizione, e një gazet. Edhe kjo mira. Okej, vetë të dim. Është interesant kur bisedohet me femra, tema që është më ndihshme zë në relacionin, mas jemi do të kjo emancipimi, të raportet e tjera. A bën një lojsh për blyse kam me juve, kam dhurata për gjitha juve, por një dhuratë veçante kam. Një kolegë një miki imi, është sociolog, para një javë, më ka tregu që kam bo një hulumtim në Kosovë, në trevat shqiptare, dhe kishin bo pytësor, kishin intervistat që më bo me pytësor për të bërë atë hulumtim, kanë bo vetëm e femra dhe pytja ka qenë ndër propozimet e fjallëve, cila nga këto fjallë është më e urryra nga gratë, nga femrat. Ajo që din cila është fjalla me urryr, do t'ja japë dhuratën tash. Po? Nuk është që është e urryr për mua jemen, po t'ju njës prej logikës nështa që në rethonë dhe prej temave që po mne që vihra ka dalë. Bravo! Bravo! Bravo, Saronda, e që lojdot, fjalla me u rrujër gati në Kosovë, ndër fjalla tjera ishte fjalla emri vjerë, e kini dhurat. Bravo. Bravo, Saronda. Që, lutem. Po, mund të cishte vesh, Saronda. Okej, shumë bukur. Okej, vesh me shtu që krenohë me vjerën tam, është një mësuse, cila... Po, që shjo publikisht du të më krenu normal, po... Edhe shpritoj rasin, mja uru edhe 7 marsin edhe 8 marsin, me që është festa e saj këtë dit. Po edhe jo t'ja dhe saj, ok. Edhe unë ja uroj 8 marsin, edhe mamit edhe vjerës. Unë me këtë ras me ndoj që pas një bot diskriminim të madhë, se vjerat janë edhe nana, edhe motra, edhe janë pjesë e pa ndashme e jetëson edhe... Nuk e di qëfar analize, kush e pas ka bo këto veç... Une thasht ju njës prej logikës, une kam një rubrik, nashtë apet e praj pak për lidhë, na një rubrik liber që kur shkojnë librari, është një kënd aty që janë një 5-6 libra që i dedikohen vjerës, edhe të qitha librat munohen me arsitu faktin pse është kjo konflikti mes nusë vjerë, mirë po e vetëmi rezultat që ka dalur se gjelozia lindë prej vjerës dhe nusës për të njëjtin mashkull që e kanë, se deri dje është për kujdes pikrish nana për qatë mashkull edhe tani vjen një e huja që ta merë për kujdesin. Kjo është arsytimi librave, mirë po prej filmave dhe kje studimeve është që vjerën me... Unë njësa prej logikës që e përdorin vendin tonë. Traditën shpirtërore shqiptare, egzistën do t'i farë aforizme, thotë nana dhe baba 20 vjetë e bojnë djallit meqëm dhe gruja për dytit e bëmbu dalë. Okej. Mirë, duko t'kallum... Një dhe që t'u në temi jena, morë kështë anot, okej, mirë. Më duhet t'i falenderoj këto mbëlsirat që i ka sjellë mbëltorja Fellini. Gjitha nga ju keni fotografi tuja, kështu do t'ata kanë dashtë, që bëjnë respekt si prezentus televizijë. Po jo, ose hani ju, ose që hani virrave, se s'po t'i që me zonë t'ashtë. Falenderojnë shumë Fellini. Fellini dona në keka që kujdes për grimin tim. Se... Asë njerë se kam ditë që do të vi koha që dhe marshkuj do të depilojnë vetlat, për shembol, është një varë për ju. Barazin që në orë edhe kjo. Mi imitu femrat. Mi imitu femrat, po. Aneja, bijuterin Aneja, po ashtu edhe libraria Artini. Nëse keni një shka për të shtuar, mirë, nëse jo sigurisht sonë të e keni natën tu, i do të keni të aranjuar takime, e tjera, ju presin të ofën. A përfundoj emisionje? Po, kur donin, asë dhe tjetë mikrofoni për të gjitha juve. Desha me të falinderu që jam në mesin e kolegeve të mija prezentuset të gjitha televizionet, me më ndihem shumë mirë. Shpresoj që
për gratë janë ditë mira, jo vetëm 8 marsi, unë nuk besoj shumë në këtë diskriminimin mes meshkujve dhe femrave, besoj që ka edhe në bashkimin evropian është diskriminimi pozitiv dhe kjo po ndodhe dhe në Kosovë, e dim që me kuotë 30% femrave jo në parlament, presidentën e kemi femër, ka shumë organizata jo qeveritare cilat imbrojnë drejtat e femrave, edhe femrat cilat janë në përfshatra, kam fillu, jo në emancipu, po vinë, po punojnë, po studiojnë, kështu që nuk besoj që është debat më që duhet diskutohet dalimi mes femrave dhe meshkujve. Edhe u vajtomi i krejt. Edhe krejt Facebooka kanë. Edhe vërtet. Kështu që fajnë derit shumë. Atëherë gjithashtu do të falenderoj shumë, është kënaqësi e përmendëm në fillim, ne gjithmonë kemi mysafir, edhe gjithmonë i intervistojmë, po është një kënaqësi e veçantë me na intervistu dikush, edhe ndonjëherë me shprehje na. Jo, na sonë sikur na intervistu, kështu jemi mbledh, kemi bë muhabet ka pak. Po pas mund të fillim me u përgjigj kështu më mos më pyet gjithmonë. Për sa i përket gjithasaj që folëm sot, un i uroj gjitha grave 8 marsin dhe gjithashtu do doja t'jepja një porosi për gjitha nënat cilat janë shtyllat e familjes që ato të sjellin një barazi spari tek fëmijët e tyre dhe mënyrën që ata rrisin fëmijët e vet ashtu kanë me i rritë dhe fëmijët e tjerë. A bën vetëm disa dhurata që i kanë nga dhurata që i... Kur i ratë dhurata në polimo. Okej, okay, që do në s'po folje, veç po i presim. Më kanë tregu, është libraria Artini, një liber dhe bijuteria. Po, Anea, jo. Anea, falenderojmë shumë Anea, këto janë nga Anea, nuk janë nga onë. Bijuteria Anea. Okej. Për të gjithë, edini, është, e di çfarë kombinimi të mirë këmbo, ju mund duhet t'ja jap një libër, sigurisht ju lexoni, e di, por nikosisht do dukeni mirë, kjo një aksesor si quaj ndryshe një form suplementi. Falënderit Edon, a i merret për kolegët këtu? Falënderit Nerita. Ndoshta nuk janë gjithë të njëjta se bëmi si servis pasaj. Jo, s'janë të njëjta, nuk janë të njëjta. Nuk janë të njëjta. Okej. Okay. Falënderit shumë libraria edhe Artini edhe jo, po. Çe falenderojmë shumë Anen. Do të e sheni na, dyqysh na mashkuj të smarim dhurata kur. Veç dim me bë dhurata. Po. Nderuar të shikues, falenderit shumë për vëmendjen. E sonte jam mundu ta bëj një emision më ekskluziv normalisht se asnjëherë dhe i kam thyrë rekordet, asnjëherë nuk ka pas askush më shumë prezentuese televizive dhe femna në emision. Falënderit shumë. Të nderuara kolege, më keni bën nder, respekt që keni ardhur dhe këtë do ta bëj promo të vazhdueshme këtë emision. Po të shëndet e bereqet në shtëpi dhe familje tuaja. Për fund do të na këndoni diçka të bukur shqiptare? Po. Cila? Cila është lira? Rafaja prej fikut. Rafaja prej fikut. Thank you.
Falënderit shumë kolegë që kjo s'është për mua, shikoj. Ha? Merre. Se për juve është. Për juve është. Merre, ajo për juve, për mua është, shikoj.